Kryetari i Parlamentit Ilir Meta ka shprehur mbështetjen ndaj dialogut Kosovë-Serbi në funksion të pakicave serbe. Meta i bëri këto komente gjatë takimit të tij me përfaqësues të komuniteteve pakic në kuvendin e Kosovës, i shoqëruar nga shefi i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi. Shqipëria mbështet integrimin e pakicave, pasi është vital për të ardhmen e Kosovës. Mbështesin dialogun Kosovë-Serbi pasi ndihmon pakica dhe perspektivën europiane të Prishtinës. Ne mbështesim dialogun dhe bashkëtesën etnike në Kosovë. U shpreh Meta ndërsa ftoi përfaqësuesit e pakicave të Kosovës të vizitojnë kuvendin në Tiranë. Nga ana tjetër, zëvendës kryeministri i Republikës së Kosovës dhe lideri i Partisë së Pavarur Liberale Serbe, Slobodan Petrović, si dhe deputetët nga radhët e komiteteve pakic, Rada Trekovic, Mursel Halili dhe Tema Rifi, vlerësuan bashkëpunimin dhe kujdesin e vitit ndaj komunitetit serb. Roli i Shqipërisë në forcimin e bashkëtesës etnike është i rëndësishëm, tha Petrović. Kryetari i kuvendit Ilir Meta është takuar dhe me liderin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa.